udhëheqësit e popullit tonë të zgjedhur në mënyrë demokratike. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në kallëzoni me. Republika e Kosovës sonte i mbush 16 vjet të shtetësisë së saj, edhe në ditë të tilla, në vazhdimsi, ju sjellim rrëfimet e njerëzve që ishin pjesë e organizimit dhe dhanë kontribut për ndërtimin e shtetit. Sonte po ashtu, po ju sjellim një reportazh i cili na tregon një anë tjetër, një anë pak më teknike, por jo më pak të rëndësishme të përgatitjeve për shpallin e pavarësisë. Kolegët e mi kanë intervistuar disa njerëz që në ditën e pavarësisë nuk u pon shumë, njerëz pa cilët dita e pavarësisë do të ishte më e zymt. Saldatorët, kuzhinierët, procesmbajtësit e policët që kishin rol të rëndësishëm gjatë asaj dite. Sonte do të ndjekim një reportazh me rrëfimet e këtyre njerëzve. Në 15 maj 2001, misioni i Kombeve të Bashkuara në Kosovë, UNMIK-u miratoi një dokument që atë kohë njihej si koniza kushtetuese për vetë qeverisë të përkohshme të Kosovës. Ky dokument ndërtoi bazën për themelimin e institucioneve të përkohshme të Kosovës. Aty hynin qeveria, kuvendi, kryetari dhe institucionet e tjera të qeverisës lokale, të cilat, edhe pse quheshin si institucionet e shtetit, kishin mangësi serioze në kompetencat e tyre. Shtyllat e rëndësishme të shtetit, si gjykatat, policia, ekonomia, privatizimi, inteligjenca e deri tek doganat, vazhduan të mbetëshin nën kontrolin e UNMIK-ut. Ndërsa ligjet dhe rregullat bëheshin fuqiplote, vetëm kur ato e merrnin edhe aprovimin e misionit të OKB-s. Mbi bazën e këtij dokumenti, Kosova mbajti disa palë zgjedhje dhe zgjodhi disa herë përfaqësuesit politik. Të njëjtit u përfshinë në negociata me Serbinë dhe në procesin e njohur si plani i Ahtisarit. Përfaqësuesit e popullit në një proces të koordinuar dhe saktësisht ku kishin kaluar 81 muaj nga miratimi i kornizës së përkohshme kushtetuese të Kosovës, vendosën që të shndroheshin institucionet të përhershme dhe të themelonin Republikën e Kosovës. Për të bërë kjo, ishte zgjedhur dita e diel e 17 shkurtit 2008. Mira zyrtarë të institucioneve aso kohët të përkohshme, atë ditë dole në punë për të ndihmuar procesin e shndrimit nga institucionet të përkohshme në institucionet të përhershme të Republikës. Atë ditë, Kuvendi i Kosovës do ndryshonte emrin në Kuvendi i Republikës së Kosovës. Sali Regjepi ishte ngarkuar me punë për të qëndruar prapa administratas, që do të kujdesej që procedurat do të ndihmëshin dhe shteti i ri nuk do të dështonte në hapat e parë të vendimarrjes. Procedurat nisën të ndiqshin në aspektin formal, u kërkua mbledhja e kryesisë dhe thirrja e deputetëve. Ka qenë ditë e diel, rreth orës 19, kemë marrë një kërkesë të nënshkruar nga ish-kryetari i Kosovës, zoti Fatmir Sediu, dhe ish-kryeministri i Kosovës, zoti Hashim Thaçi, me të cilët kanë kërkuar mbajtjen e seancës jashtëzakonshme me 2.40 ditës. Konsultim me sekretarin e kuvendit dhe kabinetin e kryetarit, kam ba përgadit ftesën, rendin e ditës, dhe i kënë mftue antarët e kryesisë dhe shefet e grupë parlamentarë që të marrin pjesë, e cilë o caktur në orën 12. Në këtë salë pra, është majt ledhja e kryesisë kuvendit, që kanë marrë pjesë 8 antarët kryesisë, 5 shefet e grupët parlamentare, kanë qenë kryetari Kosovës, Zoti Fatmir Sediu, kryeministri Hashim Thaçi, dhe nga stafi civil, ka qenë sekretari, drejtori Lot, unë dhe Sherif Kujnusa, kemë përcjell drejt për ditë. Nërsa nga mediat, këtë nëzvarje kam burdu e zoti në Nuhi Bityqi, cili raportë këtë drejt për drejt për ikët mledhjes për RTK. Është diskutu këto, është caktu që pikat të rendit gjithë të miratohen seans, dhe thëtë miratimi deklaratës për përfarësinë e Kosovës dhe miratimi simbolja e Kosovës.
Gjithashtu është bërë dhe përshkrimi rrjedhe diskutuese që do bëhet në sesion plenare dhe është caktuar si sesion privat në orën 15. Ne kemi ftuar deputet, kemi ftuar opinionin, mbledhje që do të do të thonë ka qenë krejt para përgatitje ka qenë tan ditën në mënyrë të plotë ka qenë kjo. Po siç dihet, është një shërbim veçantë shërbimit deputet të tjerët edhe shërbim protokollit. Ato bëjnë anën teknike profesionale. Për ditjen e ulseve, kush ulet ka pasë mosafer të nderit, kështu. Me ftu me përcjell me ditë edhe në llosh këtë cilë kanë qenë. Kuptohet në anën administrative, ftesat edhe skenarin që bëhet, kush si e drejton seancën, kryetari i kuvendit, ka pasë përshkruar të cilën kujtje e fjalës kush më sa më do të zgjohet si ka qenë para pa në mënyrë shkruar. Nga ona jonë është përgatitur, kurse ona vendin marrë ka qenë deputetë. Po unë kam qenë drejtues i ekipës teme, që janë rreth 20 veta, por dashur më shpërnda përgjësit, më bëj këshyrë, më ndihmu, që çdo sens shkojnë si pas prashkimit për kasisht skenarit që kam përmbajtë në bezë kërësis dhe të sansës plenare. Në nënbikëqyrën e Kombeve të Bashkuara, Kosova kishtë ndërtuar një shërbim policor. Hierarkia e lartë e këti shërbimi drejtuar nga policia UNMIK-ut dhe çdo operacion deri me 17 shkur 2008 ishte në nëmbrellën e këti misionit të OKB-s. Me shpallin e pavarësis, policia do ndryshon të kompetencat e saj dhe do shëndroj në policin e Kosovës. Shpallja pavarësis mund kryon të probleme dhe tensione në teren. Kosova nuk kishte ushtri dhe policët u thyrën për të qenë në gatishmeri, për të ruajtur rendin, mbrojtur kufit dhe për të drejtuar trafikun. Prishtina ishte zonë vështirë e menaxhueshme me atë ditë. Disa qindra metra afër kuvendit, eprorët të policisë ndërtuan një dhomë të komandës, nga e cila do menaxhoi e tërë situata. Se ne kemë pas informata dhe kemë ditë, kemë qenë një nusë, atë ditë dhëtë shpallet Kosova shtet i pavarë dhe shtetë sovranë. Nga dhoma komanduse që unë e komu dheqen, jo vetë, normal me stafin komandus, vrashit e mi, aty ka marrë pjesë edhe këfori, kanë qenë edhe Uleksi, kanë qenë edhe OSB-ja, kanë qenë edhe gjithë e prort e njësive të regionit Prishtinës, cilët kanë qenë përgjes, si cilin e dhvijen e vetë direkte, si në bas planit përgjes dhe në bas informatët që ke marrë nga tereni, na ke marrë vendime ekipore, për realizimin e planit të operacionit të kemë pasë për adit. Por, po i thëmë që nuk kemë pasë ndë informat, asë nga shtabi, asë nga dikush që dhe të kemë në ekses ose një, por nuk dhe thë që kam ujtë mëse pasë, por na kemë qenë pregaditur edhe në planin e dytë që praktikisht atë dëtyrë me realizu që shduhet. Praktikisht kanë qenë minutat e gatë, se shprit deri në vonë ditët e mas ditës, por polisë kanë qenë gëzushum, ka qenë dëtyra konkrete, si cili ka pasë dëtyra konkrete me për urte vetë, por nuk kemë pas në informata që do të eskalon situata ose do të kemë ndëj akces, po edhe me pas ndëj akces praktikisht eskalim situatës, na kemë qenë të gatshëm për ballim edhe me ato situata. Kështu që nuk ka kon ai problem hiç, po nuk kemë pas informata. Edhe ka shku kët normal, festimi nuk ka zgjat veçadita, zgjat me ditat desrit e ditat tjera, o festu në gjitha regionet, në gjitha komunat, por na në Prishtinë nuk kemë pas kurfar problemi. Në përgjithësi ka shku manifestimi qendror ashtu si duhet. Gra dhe burra, përfaqësues të popullit të veshur bukur e me fytyra të buqeshura u mblodhën pas ditën e 17 shkurtit 2008 për të votuar e nënshkruar historinë. Para tyre ishte vendosur deklarata e pavarësisë dhe bërë gati ceremonia e nënshkrimit. Po para se me hinë mbledhje në seancë solemne përkatësisht orën 15, është dashtë të mirën disa veprime administrative. Duke filluar në koordinim me shërbimin e protokollit, shërbimin e deputetëve dhe protokollin e shtetit, që ka pas rol shumë aktiv për me ftuar deputetët, vendet ku ulën, mysafirët mbrapa që janë ulur këtu, rrjedhe diskutuesve, si dhe me përkujdes për çdo sen imsi që më skuqë më thelia rasti. Unë jam përkujdes aspektin procedural, pasi që çështja ishte më afër kryetarit, që përgatiti skenarin e seancës, rrëdhën diskutuese dhe me ndihmu rast nevojë që ka. Tu ka qenë një seancë e jashtëzakonshme soleme që është thirrë me përshkru dhe fjalë, janë disa ndjenja që arkivohen në ndërdijen e njërit që njëherë në jetë i bëtë e rast me përjetu atë afro.
Seanca ka fillu pak me vones, janë orën 3:30, ku fjallin kryesore ka hapë seancën ish-kryetari Kuel Jakub Krasniqi, ka mëjti fjallë rasti në atë rast. Pastaj ka ftu ish-kryeministrin Zotin Asiptaqi për me paraqit kërkesën për mbajtjen e seancës e zakonshme, përkatësisht miratimi e 2.30 ditës, të cilat i ka paraqit ish-kryeministri. Më pastaj fjallin e ka dhanë ish-kryetarit Kuel të Kosovës, Zotit Fatmir Sidiu, ka mëjti një fjallim lidhje me rëndësien dhe mënyrën shpallës pavarësisë Kosovës. Pastaj ka fjallë nga ka dhënë ish kryeministit Zotasim Thaj me paraqit deklaratën pavarësisë. Ai ka paraqit për kësaj lezuar deklaratën pavarësisë. Ne, udhëheqësit e popullit tonë, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Në fund pas përfundimit kryetarja ka hudhën votim deklaratë. Në mënyrë unanime është miratuaja deklaratë me 109 vota për, asnjë kundër, asnjë abstenim, as sa ka qenë pranishëm. Kështu ka qenë një përjetim jashtëzakonshëm, që është që unë kam aplauz tanë dhe votet prashmi nga qenë. Dhe pastaj kanë fillua me në nënshkruj deklaratë, se ka qenë poshtë e vendosur, e original që e kanë. Ka fëtu kryetari i Kosovës, Fatmir Sidiu i pari ka nënshkrujt, pastaj kryetari i Kuvendit, Jakub Krasniqi, që ka shkrujt deklaratën, ka vërtur me kryeministrin, antarët e kryesisë Gjavit Haliti, Sabri Hamidi dhe të tjerë që kanë qenë të antarë, shefet e grupe parlamentare me radhë, pas taj deputet, si pas radhës që i ka aftuë kryetari. Pas në nëshkrimit të deklaratës, ka kalu në pikën e dytë, do të miratimi simboleve që. Kryetari i atërshëm, Jakub Krasniqi, ka paraqit raportin që i ka bënë Komisioni për zgjedhjes për simbolet për flamurin dhe për skemën e Kosovës. Nuk ka pas diskutim për to, i ka hodhën votim, është miratu me 100 vota për asnjë kundër, asnjë abstenim. Në ndërkohë është kanë shumë përkujtuese emocionale, në ndërkohë një zyrtar nga kabineti i kryetarit Ilir Gashi e ka sjellë flamurin cili po e shihni atje, pra, për të parë që më pa me fizikës i duket, dhe ka qenë një moment shumë interesant, shumë i mirë, dhe tani që unë kam aplauska dhe me këto ka përfunduar orën 17:05 seanca. Pastaj ne si staf profesional është dhënë deklaratën me përshtat aspektin juridiko formal, preambullën, tekstin me përkthyen tri gjuhët dhe me adresu të adresantë që cilët ka qenë. Ngjarja u dokumentua nga e gjithë bota. Hoteli Grand, një ndërtim nga koha e ish Jugosllavisë, do shndrohej në hotelin nga ku po raportohej shkputja e pjesës së fundit autonome të Federatës, e cila ishte shpërbër tashmë. Mbi 1000 gazetar ishin akredituar në qendrën mediale të asaj kohe, dhe nga aty po raportonin për të gjithë botën lajmin se Kosova e shpalli pavarësinë. Dita filloi qysh në besoj para orës 7 mëngjesit, kur ne i bëm përgatitjet e duhura që të ndajmë punët në redaksi, të nisemi në teren dhe të mbulojmë atë sa mund të mbulojmë atë ditë. Krejtë qka faktisht orët e para kaluan me atë pjesën e përgatitje formale, pikrisht në ndërtesën e Kuvendit Kosovës, gjithë qka për përgatitej që diku para orës 16 të vinte edhe ai vendimi i shumëpritur. Radio Evropa e Lirë kishte lajmet pikrisht në ora 16 dhe ishte mjaft nderë për ne që ndër të parë do të mund të përfshiheshim në atë seancë dhe të raportonim për atë ditë të rëndësishme. Duhet të them edhe një gjë para se të shkojmë te vetë shpallja e deklaratës pavarësisë. Atë ditë kishte atë shumë media të interesuara, sa që ishte vështirë edhe të deportohej. Ne kishim disa mundësi që më herët të aranzhonim, të siguronim vendet dhe të jemi, domethënë, afër zhvillimeve, pasi që numri i mediave ndërkombëtare ishte shumë i madh. Dhe vlen të theksohet se personalisht, por edhe disa kolegët mi, kemi ndihmuar atë ditë media ndërkombëtare pa asnjë çmim, i kemi ndihmuar pa asnjë kompenzim, edhe pse ata kanë qenë të gatshëm që të na ofrojnë edhe kompenzim neve. Jemi munduar që të
të japim përparësi informimit sa më të drejtë, pasi që kishte edhe atëherë, sikur se sot, një farë fushatë serbe përmes fake news që ata gazetarë të merrnin shtrembër gjithë atë që po zhvillohej në Prishtinë. Dhe ne mundoheshim që të informonim ata për aspiratat e shqiptarëve në Kosovë si shumicë, për të drejtën e tyre legjitime që të shpallin deklaratën e pavarësisë së Kosovës. Këto ishin ato, domthonë, gjithë angazhimi edhe jashtë protokollar që kishim atë ditë. Më kujtohet si një moment i veçantë kur ne ishim përkujdesur edhe për një rast ceremonial në redaksinë e Evropës Lirë që të festonim, domethënë, këtë ditë, pasi që krejt çka ne mund të shfaqnim si emocion ishte vetëm ajo çka nuk shihej edhe çka nuk dëgjohej, pasi që ishim gazetarë. Ne prem tortën e pavarësisë në redaksi, pim nga një shampanjë dhe vazhduam punën, domethënë dikun 3-4 minuta zgjati ajo fest dhe vazhduam punën. Kjo ishte pasi që kishim shumë angazhime, por nuk e harruam domethënë as këtë. E rëndësishme këtu ishte dhe veçantë ishte se i gjithë stafi i Radios Evropa e Lirë përfshi edhe komunitetet kemi festuar bashkë. Domethënë nuk kishte ndasi, gjithë aty e ngritëm nga një dolli. Për ne në ato kohë, le të themi sprova më e madhe ishte le të themi si ta mbajmë shehur datën e shpallës për pavarësinë, sepse gjitha ekipet e gazetarëve që vinë edhe qoftë nga jashtë, qoftë gazetarët tanë këtu të vendit insistonin, ishin shumë këngullës që të thuaj, dita para vërësër. Mirë për ka pasur një bashkërendim shumë mirë, dhëmë edhe nga presidenta, nga qeveria, kuvendi i Kosovës dhe data nuk u kumptua, në faktikisht deri ditën kër presidenti Sediu, kër ka ime dhe gretë nga kryetari parlamentit që të rrasë në mbledhjen jashtëzakonshme, solemne, ku faktet dhe bëjë akti shpallës e pavarësisë. Kush është për deklaratën që lezë... Në vendimet e para të deputetve të Republikës ishte përcaktimi i himnit dhe flamuri të vendit. Flamuri me 6 yje u miratua zyrtarisht dhe nga ai moment ai duhet të mbrohej dhe nderohej. Një tokë e vogël e një njësie speciale u rështua disa qindra metra afër kuvendit të Republikës, për të hyrë në histori si njësia e pare armatosër, e cila do enderon të ngritjen ceremoniale të flamurit në oborin e një institucionit të Republikës. Ngjarja do filmuaj nga 10 kameraman botror. Ka kalu një kohë, por është e vërtet, sukur çdo qytetari Kosovës edhe policia Kosovës në detyrë ka qenë e gëzueshme dhe këtë kemi qenë të emocionuar të e prit momentin e shpallës pavarësisë. Por gjitha ato emocione na i kemi kaluën me detyrë të i kryjt detyrat dhe si cili ka qenë në kryjt një detyres si në bas planit që i kemi parapo plan operacional ka funksuar ashtu normal që duhet. Emocionet normal që ka qenë prezente. Në ato momente, dheri sa u thesh sa dhomen operative, nalt dhe detyrat, mbledh shajfë mota nga tereni, këtë ishte në regull, unë më ndesh që si du të shenjoj, të bëj një gjest i cili duhet të jetë si shej kujtimi në mesin e policisë tonë, ku unë isha u thesi policijës. Dhe një ide më lindi, i thira stafin, për i të regoj, thash, ne edhe në kur të zhohet deklaratë e pavarësisë, edhe në do të bëjmë një moment, do të cekim, të shenjojmë atë moment, edhe e bonëm që do të ngritmi flamurin, këtu flamurin dhe kështë. Në ora 15:30, kur shpal pavarësia, tjertë nuk dishin, flamura nuk ishmi, por të ju falendru kretarit Isa Mustafës në atë kohë, thash, qëmi një tre flamura, tre në kanë quen, një komunal me shenju që atë ditë, edhe kemi dalë e kemi reshtu një sinjë speciale. Për para, qytetarë qyshin që ka bo tash para regionit, edhe e kemi ngrit flamurin këtu, ku po e shini tash, si shej, kujtimi, e kemi ngrit para policisë rajonale të Prishtinës. Ajo më ka me si kujtimi mirë, se na ato kemi bo vetë, kemi bo mu pak me shenju atë ditë edhe na, me ditë, edhe pse ishme në detyrë, po praktikisht ata qërshin të ujtë ndritare që ka buhet, që u bojmë nga poshtë, edhe ngritëm njërë ceremoniale e përshëndetëm, njësia speciale në rëndit, e përshëndeti, ngritë flamurin edhe u këtheva u në dhëmë kandusë, vazhdoa me detyra, kështu që detyrat kanë shku normal si i duhet. Pa
Pavarësia e shpallur do të nënshkruaj nga të gjithë. Dizajneri Fisnik Ismaili ideoj mesajin me cilin kjo datë do të mbahi në mend. Në qendër të Prishtinës u vendos të shkruaj mesajit për linjen e re. I shkruar në gjuhën angleze, monumenti Newborn do të nënshkruaj nga të gjithë. Presidenti, kryeministri dhe secili qytetar që dëshiron të ta nënshkruante. Puna për përgatitjen e këtij monumenti nisi disa ditë më herët në një proces të mbajtur larg syve të publikut. Saldatorët punuan për disa ditë për të ngjitur copat e metalit, të cilat do të shndroheshin në mesazhin kryesor të shpalljes së pavarësisë. Si kompani për Newborning kemi planuar një kërkesë nga i dhatori për realizimin e disa shkronja metalike në formë monumente dikon 5-6 ditë para shpalljes të pavarësisë. Fillimisht, kërkesën e kemi trajtu si kërkesë zakonshme, edhe nuk është se jemi përkushtu të paktën 2 ditë e para me komplet stafe, deri në momentin kur e kemi kuptu se njëjta ka të bëj me shpalljen e pavarësisë të Kosovës edhe ka me qenë monument simbolizu si saj. Në atë kohë, i dhatori nuk është që ka pos diçka projekt ta mund skicum të zhvillum lidhur me punimin e monumentit, ka qenë një kërkesë e ti për realizimin e disa shkronjave, ku nuk ka pos përcaktim të dimenzioneve, fonteve, ose materialeve të rezistushme për qëllimin, ta mund qysh është një borë një sëtë. Me këto është marë projekti, është bo projektimin nga zyra jo në inxenjerave, dhe është detajzu komplet projekte, është ka vazhdu punimi i tyre për një periud nështa 3-4 dite fundit gogja intenzive. Në momentin që kompania, udhësia e kompanis, në kalon për obligim punimin e shkronja të një bornit, ne kemi fillu procesin e tyne. Me qka faza fillestare ka qenë konstruksioni brendshëm të shkronja të një bornit. Kemi bërë konstruksionin e brendshëm, pas taj kemi fillu me pjesën e mbështjellësit e tyre me lamarin me metal në këtë rast. Normal që ka qenë edhe koha e shkurt, ka qenë edhe kushtet atmosferike jo të mira, të voleshme për punë, edhe të i pas për arsyrë se atë kohë ka pas problemet lojën ndryshme, duke fillu për energjisë elektrike e gjërat tjera. Ne pas fillimit të montimit të shkronjave, formësimit e tyre, normal që kemi fillu me saldim edhe me pastrimin e tyne. Mirë po, në fazën e parë nuk kemi qenë në një ori sa i përket edhe në gjyres. Të i pas për arsyrës të nuk është diqë fa në gjyre. Mirë po, në momentin e definimit se për qëfar eshin shkronjat, sepse ne fillimisht të kemi ditën, në momentin e definimit të shkronjat, të për qëka janë, na është dhonë edhe mundësia e dy në gjyrave, që kanë qenë ngjyra e kaltërt edhe ngjyra e verdhë. Me këtë rast është vendosë për ngjyrën e verdhë. Pastaj, gjatë procesit punës, kemi pas probleme, të i pas parasysh se temperaturat kanë qenë shumë të ulta, edhe tharja e ngjyrës ishte problem, kemi bon lloj-lloj punë ndryshme, duke përdorë nxemje ndryshme për ngrohjen e shkronja të një bordit, që të thahen sa më shpejt. Në këtë rast, neve na u dashë me punu dhe ndrime 2-3, të i pas për arsysh se na u dha një afat shumë i shkurt edhe nuk kishë mundësi me përfundu me kohë. Pra ndaj, kemi bërë përpjekje, kemi shtu edhe stafin, kemi punu jashtë orarit, kemi punu pandërprej që ta rrjetë qëllimi për ditën e caktuar. Të i pas për arsysh se ishte dita e shtunë që ne u deshke për t'i dërzuar. Në këtë rast, ne pas angazhimit e komplet stafit, kemi bon të mundur edhe realizimin e projektit. Me qka ditën e shtunën në mbrëmje, është bën nga Arkesa dhe jenë në mes të natës diko, jenë dërguën në Prishtinë, në qendrë të Prishtinës. Po, përderë sa ne kemi pasën vullnetin për të punu edhe ndrimin e 2-të e 3-të, normal që ka qenë një knarësie veçantë, sepse nuk janë rastet të tila që vinë gjithëherë në jetë. Po, është një rast i tillë që ka orë, nuk ka ofruar dhe kemi pasë një loj privilegje.
pa marë parasysh se ka pas problemet e veta. Në mesin e shumë projekteve që kemi realizu si kompani, New Bourne sigurisht që e ka një vend veçantë shkaku dhe i simbolikës shtetit tonë, dhe normal që na bën mundi krenar që kemi qenë pjesë e realizimit saj. Gjithë procesi i organizimit edhe të mbledhjes konstituive në kuvend, po edhe mandejt aktivitetit e tira që kanë qenë jashtë institucioneve, kanë kërkuar angazhim shumë mirë, po vërtet protokolli atëhershëm i shtetit ka kryer punë të jashtëzakonshme. Natyrisht është gjitha institucionet në palmyre kanë qenë të përfshira, edhe ato qendrore, edhe institucionet lokale, komuna, ashtu gjithë, dhe gjithë ka shkuar për mrekulli, sepse e dini, përveç mbledhjes në parlament, pa përveç aktit të shpallis e falënësis në kuvend, ka pasur edhe veprimtari tirat jashtë objekteve të qeverisë dhe të kuvendit. Më kujtohet që ka pasur edhe një të New Bourne, ka pasur një dali publike, ato presidenti, kryeministri, kanë bajtër mandejt presidenti, se i diju atër kryeministri tha që kanë bajtër një fjallim në sheshin në Natëriz, ku mandejt është bajtër edhe një koncert i madhë, edhe ka pasur qindra mira qytetarët. Ka qenë sfidë për të mbajtur kontrolë gjithë atë masë njerëzit që, po për fatë mirë ka shku si një dasme mirë, ku si thuhet nuk është thyrë asë një gotë. Ka qenë gjithë ka jashtëzakonshme, që i bie që qytetarët e Republikës Kosovës kanë qenë vetë jashtëzakonshme, sepse kanë mbajtur një farë mënyre rendin vetë, sepse asë një forë sigurie, asë një policinë nuk do të mund të kontrolon të atë numër të jashtëzakonshëm njerëz që kanë qenë atë ditë edhe atë natë faktikisht në sheshin kryesore të Prishtinës, mirë po një farë mënyrë të gjithë kanë qenë institucionale. Festa vazhdoi deri në mëngjes. Fishekzjarët, këngët e vallet u dokumentuan nga të gjithë. Sheshet e rrugës u pastruan me urgjencë në mëngjes dhe shteti i ri dukej pastër. Në traditën lokale të vendit, dasmat përfundojnë me ceremoninë e prerjes së tortës. I pari i Republikës, presidenti Fatmir Sediu doli në shesh për ta udhëhequr ceremoninë. Torta ishte simbolik e ndërtimit të ri. Për tortën, ashtu si për shtetin, u përgatitën të gjitha nga e para. U përgatit bazamenti ngjashëm me bazamentin e shtetit, që është kushtetuta. U përgatitën shtylla dhe mbajtësit ngjashëm me ligjet e rregullat e reja që do të hynin në fuqi. U kontrolua siguria ushqimit ngjashëm si ndërtimi i institucioneve të sigurisë. U koordinua dhe promovimi i saj ngjashëm me promovimin e shtetit që siguroi mbi 100 njohje deri më sot. Ka qenë organizëm edhe në patronazhin e presidentës, është bajtër sepse ajo nuk ka qenë një fest që mbaron me një ditë, faktikisht. E tërë java ka qenë festive, ajo frymë festive më ndaj ka qenë duke kështuar. Kanë qenë edhe insistimi atyre që kanë bërë, pa jo mëllëdhore, se dhe kanë dosh me marë kujdesin për kujdesin e presidencës njërë si vërë ligë, dhe është ka dollë një manifestim kështu, dhe temi simpatik në qendër të Prishtinës, të sheshe në Natëriz, edhe është një tur të letemi. S'po themi gjigante, po e madhe për në atë kohë, ishte një manifestim i mirë, edhe di që më kujtohet ka qenë atë ditë kur dollëm, moti ka qenë më i ngrohtë me diellë sikur se sot, sepse ditën e shpalljes së pavarësisë, si duan mbrëmja ka qenë mjaft e dobët. Ka qenë atë fundi vitit 2007, kërë ka pasë përshperitje se do të bënd të shpallë e përvërësisë të Kosovës. Me gjithatë, nuk ka pasë një datë të saktësuar që do tjetë 7 shkurti. Një ja për aksaj datë, veqë në kanale të ndryshme, kemi kuptuar se do të bënd të shpallë e përvërësisë, edhe pse edhe atëherë nuk e kemi ditë që do të bënd të pikjes me 7 shkurti. Ta ne jemi shprejë vëlletin tonë që të bëjmë kornizën e asoj turte. Që turte ka qenë me pesh shumë e rëndë, që ka qenë doshë me bërë një kornizë dhe që ndrushme. Ne kemi bërë kornizën në formë të hartë të Kosovës, e kemi përgatit në raportin tonë dhe kemi transportu në derin në Prishtinë.
harta ka qenë në korniza voluminoze, sa që ka qenë ndosht transmituar në dy pjesë. Dhe ka qenë kjo një emocion për neve, një nderë dhe respekt për kërbanin tërën, që përmorën pjesë të ato pak me në diska simbolike në këtë ditë festive shumë të prejtëshme. Ka qenë afati i shkurt, kemi da është bërë diska të mirë, diska me dizajnë të mirë. Mi përëm, më kujtohet për një 4 ditë, 24 ore kam punu një ekipë për 5 punëtorëve, pikrisht në këtë projekt. Dëshën nuk dalën, në kemi pas projekte edhe ma të fësira kemi punu, si sa jo. Mi për vetë momenti e ka qenë emotiv, emocionet kanë qenë tjerë zakranshme, si do duket, si do dalë, sa dhe të pranushme, sa dhe të jetë dizajni mirë. Më që da të e besoj që ja kemi arritur me sukses, ka përfundit në projekt, që edhe neve sa të marim pjesë pak në historinë e Republikës të tonë. Po, kërë ke marë urnesën për me punu tavolinën për tortën e pavarësisë, jemi një shumë të gëzushëm edhe të emocionum që me bo një gjestë që më shënua në histori për shtetin tonë, qëto që papër me vëndete, me gëzime e këni marë atë lajnë. Po, tavolina ka qenë për dy pjezve, se dimenzionet e gabarit e ka pas të maja, është dash për dy pjezve për punë transportit, dikon 5 metra me 5 ka qenë, edhe atje tani është kompletue, është bon për një pjesë edhe është qitë të orë të atjen. Nuk është shumë vështirë kur të bëhet projektin me kohë që shdohet, atjen pas projektit punon, aj projektanti e ka pak a shumë në fillim me projektu që shdohet, tani me ekzekutu ka në pravim, nuk është vështirë. Aja të velinve që bëhet men shumë kohë gjatë, edhe me emocione, e kemi punu, por e amirën pa të lisit që me bëtë dikon me palu edhe me shënu ato, mas me ngus, me shënu me rrugë për histori, që është në shpallë pavarësia në qatë tavolin, është botëur të pavarësisë. Po jo, qatë tavolin tjetës që është madhe së kemi punu. Aja ka qenë ma madhja që kemi punu e, tash nuk ka pas kërkesë me punu matë madhe së aja asë njerë. Për qatë punë, aja ka qenë ma madhja. Tavolina deri prapa kërë ka qenë e kompletuar në reportit tona. Mi përshka këtë hapsirës, që e ka zonë një hapsirë shumë madhe, ako ndoshtë me ndonë elemente dhe për moment nuk di më bëfatën e sëri. Në atër e kemi mendu se ajo dhe të vendosë dhe kumë në shtyllë metali atje para hymjes. Për themë dhe njerë, për shkak të volumen që ka po, se ka qenë pak e vështirë të bëndë të jo. 17 shkurti 2008, nisi zyrtarisht rrugëtimin e Republikës më të re në botë, Republikës së Kosovës. Njerëzit që patën shansin të jenë pjesë e kësaj dite, kanë se çka të tregojnë. Një shtet u krijua dhe ata ishin afër kur u morë ky vendim. Të tjerët morën vendimet, e më rëndësishmja, shumë të tjerë e mbrojtën me gjak. Por me gjithatë si pjesë e këti kam i kësaj qëshërije, atë që është kërku për njeve, kem dhënë kontributin të më profesional, administrativ, që çdo sen shkojnë mirë, rregull, dhe jemi lumtur që i kam taku ati brezi këtë rrugë. Kam një kërkesë për ju e gjeneratën e re. Kjo gjeneratë që shkoj ka që ka mund me prunderin këtë pozitë statusë e Kosovës, ndërsa ju e gjeneratës re, unë betet të zhvillon e vendit, të demokratizoni shëshërien, si dhe të kontriboni në angazhimin, antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkomtare në OKB, në NATO, BE e të tjera, si dhe Kosovat jetë akter, aktiv në rujtën e paqës dhe demokracisë në botë, i vetëm konsumus, po dhe kontribus për rujtën e paqës në botë. Kjo kërkesë qërinjes jetë një barë shkallës historisë të afërshdojnë, këtu kam jetë gjenërata jo. Ditë më të rastishme se ngritja flamurit para rejonit policisë nuk e në pasë. Nështë e ka raste, po së vjen asë një rast tjetër së në krasuat me ditën e ngritjës flamurit para policisë rejnale. Kjo është një shej kujtimi dhe një shej i mirë që nga ka mjetë një kujtimi gjithë policëve. Mune me ditën e pavarësisë, s'kom që me të regu për arsujë se aj ka qenë një plan operacional që jo krymë bashkëpunim edhe me shtabin qëndrorë edhe me të hujt, nga kemë pasë edhe këforin dhe më komanduse, i kemë pasë edhe gjitha strukturat që aty nga kam përcjell, nga kemë kry punët e tona, kemë zbatu planin, por
është një djemt polist, kanë qenë krye detyrës, ashtu që ka hije, ka pas emocione, kanë qenë gëzushum, po detyrat i kanë krye normalisht si që duhet. Normal që ka qenë ditë emocionuse për gjithë, po na në mësur për i cijë ditën e natën, kemi pas të mëgjes kërë i marrë dhe kemi pas gjitha senet gati, gjitha një sitë që kënë parapame, si më bësplani, gjithë përgjesit ka qenë vendet e vetat të në vendet e veta, si mbas planit, edhe gjithë e prorët ka qenë nalë që i kam përcidhe, në mbas të informata këmë punu, pra të kishë dhe informat nga të rejë që i kam rinë, nësë kemë pas kur falë eskalimin situatës. Urime gjithë qytetarë dhe gjithë popullit shqiptarë ditën e pavarësisë të Kosovës, polist i përgëzoj për punën që e kanë krye dhe qënë të e kry edhe ditën e sotshme. Policia është shumë profesionale, shumë e trajnume, e ka vullnetin e punës, por dur vesh një mështetje, ma e madhë të rekonë nga institucionit. Kosova është republik, është shtet i pavarur, demokratik dhe sovran. Urime ju! Vjen gjithmonë ajo pyetja se si është raportosh, sidomos në një rast kur ne kemi emocionet veçanta. Ne jemi shqiptarë dhe duhet që ta përjetojmë atë. Por në këtë rast, si ta shfaqim atë për brenda, por të mos duket në opinion, sepse ti je gazetar. Aq më tepër kur raporton për një media të huaj, sepse Radio Evropa e Lirë ishte një radio amerikane në gjuhën shqipe. Dhe se raportimi duhet të ishte plotësisht objektiv, duhet të ishte profesional, pa emocione dhe me gjakëtësi. Kjo është ajo që karakterizon një gazetar që i te kalon edhe kufint e një vendi si një gazetar, do më thonë, me përvojë ndërkombëtare. Kështu që raportimi i në asnjë moment nuk ka qenë një raportim që i cenon apo që ngrit një lloj nacionalizmi dhe fyen ndjenjat kombëtare të tjetrit, ne vetëm u therrëm në atë që në faktet historike dhe në fjalimet e liderëve të Kosovës se për të drejtën e shumicës që të kenë një shtetë të tyre të pavarër. Kurse festën dhe gëzimin e kishim në shoqëri, e kishim në familje. Besoj se për të mos qenë kështu shumë protokollar, krejt, nata ditë ka zgjatë deri diku në dytë mëngjesi, nëse nuk gaboj. Dhe kam shku në shtëpi, sepse edhe atje duhet që, faktisht duhet që isha pranë familjes, por ajo ishte dhe momenti kur unë më rrita në shtëpi, në ora 2 natës. Dhe për aq sa ende festohej, dolëm gjithë si familje, edhe ende fëmijëve ju kujtohet, edhe pse atëherë ishin të vegjël, do të them ai moment. Kur ata faktikisht e përjetuan një atë ditë, edhe pse me vonesë, sepse unë isha në punë, por edhe sot e kësaj dite e kujtojnë, dhe më thënë se si nuk ishin gjumë, por ata dollën dhe festuan edhe pse ishin të vegjël bashkë me mua, me bashkëshorten time, dhe krejt kjo, pasaj që të këtheshim në shtëpi, bëja gati dhe prapë në ora 7 në gjithë të fënën të vazhdoja punë. Nuk e them vetëm kështu sa për ta thënë, por nuk besoj se kam ndindë një farë lodhje dhe kam qenë në kapacitetet plota të hënën që të vazhdoj punën. Unë besoj se kjo emocioni, gëzimi që kishim ma ditë, ishte ajo që në dha një energji shtesë, që ta përballoj një ditë plot me punë dhe të vazhdojmë edhe një ditë tjetër, dhe më thëmë pas saj. Për djenët e kulturët, qëfar djenët kemi posë, pa e s'ka qenë djenë vishë për mua dhe për kompaninë tënë. Ato djenët kanë qenë për këtë popë në Kosovës, të cilët janë kalu në 44 ura, që shë e kemi përjetu në dalit e shë vendit, pasaj këthimin vend, masakrat, e sërë këpër vlasim pikesh në ditin e masakrat së Reçakut, atëherë, normal që këtë ndjenja të në kanë qenë ndjenja më të mirë, të përzime me emocione. Po shërbemi një thonë me të një filozofi, a zonë kështë a që mirë, sa mësë mund të jetë edhe më e mirë. Jemi di shumë të naqën, aja ditë e veçanë, shumë të emocionum. Aja është ditë historike për neve dhe kur sa arrojmë atë ditë, që shemi në ditë. A ditë që kemi marrë lajmë një shumë njërë, ka shkuja ditë shumë njërë, për mes ekranit ne i kemi përcjellë
deputetët atje, kur u shpallë, kanë nënshkru për pavarësime. Tani, pasa ne kemi do në qytetë, kështu e kemi festu. Jo, na kemi prit ato, se shumë vite para shpallës jemi mundu për qëtë ditë. Për ata dhe e kemi prit, kemi po kur, nuk e kemi ditë momentin kura, për ndryshe na veç që nga të të nisha veç, është punu për qatë ditë. E kështu që atë ditë ka orë momenti kur është konë gëzimi ma e madhë, kur shpallë pavarësia dhe ashtu. Kemi festu e masa e qytetarëve ka qenë bukur e madhe, edhe pse ishte ku aftoh, por nuk këmgjeshim aftoh, se ishin emocion të ishë gëzimi edhe muzike, gjithë shka ka qenë një vetë. Në përmjetë kësa deklarate, shpallin Kosovën, shtetë... Momenti i shpallis ishte një moment ashtu si që edhe dëgjohet zëri i Zotit Hashim Tha që kur ka plojnë emocionet. Besoj se të gjithë ne kishim një emocion veçantë, kishim një dridje buzësht të gjithë, por po e them, në atë moment duhet të përbijesh si gazetar dhe të vazhdosh punën. Por nuk mund të afshehim se në atë moment ishte me të vërtet diçka që vetëm një lotet e gëzimi, dhe më thënë, do të mund të shpërfaqnin atë që ne e kishim përjetuar. Në pasi që gjithë e dinim për fundimin, nuk ishte diçka që ne do të befasoheshim, nuk ishte diçka që ne do të dëgjonim se po shtyhet shpallja, po bë, ishte diçka që ne e presnim, por bëhej realitet. Dhe kur bëhet realitet, normal që po them, atë emocion që kur e dëgjojmë, sërë e dëgjojmë, Zotin Tha që kur e lexon deklaratën, atë emocion e kishim edhe ne. Ne shpallim publikisht se të gjitha shtetet kanë të drejtën të mbështesin këtë deklaratë dhe u bëjmë apel të na ofrojnë përkrahjen dhe mbështetjen e tyre. Faleminderit. Thank you very much. Shpallja pavarësisë ishte një lloj kulminacioni kur ti nuk befasohesh, edhe din se çka do ndodh, por e ke dëshirë që të jesh ai që do të raportoj, që të jap lajmin e mirë. Domthonë, pavarësisht gjithë do ta shikojnë live atë ngjarje prapë si gazetar dëshiron që të jesh aty dhe ti ta thuash me gojën tënde se Kosova shpalli pavarësinë e saj, se Kosova realizoi domthonë një aspiratë shekullore. Dhe kjo ishte megjithatë një patjetër që ishte një emocion shumë i veçantë. Ka qenë një ditë shumë, ne kemi qenë shumë të angazhuar në kuptimin e edhe nuk kemi pas, po e thash edhe më parë, nuk kemi pas ndoshta shumë ku t'i kushtojmë vëmendje ndjesive tona personale. Tek pas dy ditë shtashë, kur kanë fillu njohjet të vinë shumë, atëherë e di që vërtet gëzimin e kemi përjetuar të plotë. Po kemi qenë shumë të vedishëm që po jetojmë një qasë që ndullë vetëm një herë në jetë edhe mos përsëritet, prandaj në ato kështë kemi qenë shumë gëzuar për ta, sepse kemi parë duke ndodhur një sublimim i gjithë asaj që ka kalu vendin, sakrificat e ma, shokollore, vujtjet e ma, egzodin, që ka qenë egzod biblik, po thujsa, 1 milion banorë të Kosovës janë dëbuar, këthimin e tyre, që pashtu ka qenë një mrekulli, këthimin e tyre të shpejt, ndoshta sigur në asë një vend tjetër të botës ka ndodhë që populli Kosovës është rikthyer shpejt, pavarësisht që i ka pasur në vatra ato se shtëpit e djegura. Gjitha këto janë mbledhur dhe njësë nuk kanë në një ditë vetme, që është 17 shkurti, që për, pa dyshim për ne është dita më e rëndësishme, është dita shtetit tonë e Republikës tonë, është dita e Republikës tonë përjetëshme. Këto ishin rëfimet e njerëzve që do duhej me në mbajt lartë vullnetin tonë për me rritë Republikën tonë. Sot, 16 vite, pas Kosova vazhdon me pas probleme me korupcionin, edhe duhemi me kuptu që ata që vodhen nga Republika duhet edhe me i dërgu në bërg. Republika jonë sot ka probleme me zhvillimin edhe duhemi me punu shumë për një ekonomi shumë atë mirë, ma fer e ma të pa korruptume. Duhet shumë punë për me largu marën që na ka kaplu sidomos sistemin arsimor. Duhemi natë e ditë me punu që me e hjek Republikën tonë prej fundit të listës së PIS-s.
Duhemi me vazhdu me ndreq edhe shumë gjona tjera, por me rëndësi është që themelet i kemi të forta, kemi kushtetut moderne e cila na garanton me qenë të lirë edhe na garanton që shteti na mbron. E që kjo liri na mundëson edhe që ju me na shkruq dhe dit e na mundëson neve me hulumtu që në fund ata që po vjedhin shtetin me shku në burg. Vazhdoni pra me raportu, vazhdoni me qenë ushtar të Republikës duke e denoncu korupcionin. Shihemi në misionin e radhës.